Për më tepër se mbi 2 orë vijojnë debatet më shumë politike në Komisionin e Timor të Shëndetësisë dhe në pritje të dëshmisë së biznesmenitës. Pra Ilir Rapa, i cili për më tepër se 2 orë është duke pritur në koridoret e kryesisë kuvendit për të dhënë dëshminë e tij mirë. Ne do të shkojmë në Vlorë tani, na pret kolegu ynë atje, Arman Xhelili, pasi kanë kaluar më shumë se një muaj nga përmbytjet e Vlorës, por problematike mbetet situata, pasi kemi hyrë tashmë në një fazë ku pas pak do të marrim dhe detajet me specialistin e Gjeu Manira Gjoni për sa i përket rikthimit të rreshjeve dhe pikërisht Vlora mund të rrezikojë një tjetër përmbytje, por çfarë po bëjnë institucionet atje? Çfarë thon banorët për pastrimin e kanaleve dhe për marrjen e masave që mos të ndodh ajo që ndodhi një muaj më parë që shkaktoi dëme të mëdha në biznese, rrugë dhe në për shtëpitë e banorëve në qytetin e Vlorës. Përshëndetje Mandi. Të përshëndes, në fakt unë jam pozicionuar pikërisht në një problematik të cilën është e mbartur ndër vite dhe sipas banorve, vetëm 6 vite më përpara është pastruar një herë dhe një pastrim jo cilësor, është kanali Siavit ose kanali vazhdimi kanalit të ujrave të larta, çka ka bërë një punë ndër vite për shmangin e përmbytjeve. Megjithatë, edhe në përmbytjet e 4 tetorit, ky kanal i cili është në lagjën Pavarësia, u përmbyt dhe thuj se ujt doli mbi kanal duke përmbytur dhe disa banesa të tjera. Ka nisur puna mëngjesin e sotëm për pastrimin, edhe pse është thuj se një muaj e pak ditë pas përmbytjeve të 4 tetorit. Për banorët, ky është një neglizhencë institucioneve dhe instancave përkatëse për sa i përket punës në të cilën nis për pastrim e këtyre kanaleve. Në një moment në cilën kemi hyrë në sezoni vjesh dimër dhe kur flitet që rreshjet do të nisin me intensitet në ditën e vijim, ka nisur puna pikërisht për këtë kanal i cili një muaj më përpar u bë problem dhe duke përmbytur një pjesë të mirë të banesave. Sipas banorëve, ky kanal është pastruar sikurse e përmenda edhe më herët 6 vite më përpara, ndërkohë që duhet ishte pastruar thuajse muaj për muaj ose një në 2 muaj. Nuk është vetëm problem mungesa e pastrimit nga ana institucioneve përkatëse, por është edhe banorët vetë ata të cilët hedhin mbetje të ndryshme, qoftë mbeturina shtëpiake apo deri tek orendit, çka bëjnë që edhe ky kanal të bllokojë në pjesën më të madhe të tij duke shkaktuar në këtë mënyrë duke mos realizuar mos funksionimin normal të tij dhe duke sjellë atë situatë në të cilën sollëm në 4 tetor. Ndërkohë që në një moment në cilën banorët presin dëmshpërblimin, janë 352 banesa si dhe 80 biznese të cilët presin dëmshpërblimin, duket që frika e banorëve është pikërisht përmbytja nëse do të ketë rreshje me intensitet. Në një moment në të cilën në një moment në të cilën për banorët është presin dëmshpërblimin sikurse përmenda, ata janë duke u bërë gati pikërisht për të marrë masat. Unë kam intervistuar disa banor në afërsi të kanalit të Siavit ose në zonën në lagjën Pavarësia, ku disa prej tyre ishin duke mbushur thas me rërë. Duke pyetur pse po e bëni këtë gjë, ishte pikërisht për të marrë masat para prake vet, pasi në kohën në cilën po ndryhen nga ana e ndërmarrjes së shërbimeve publike dhe ushtjes kanalizimeve, rreshjet sikurse është paralajmëruar që Vlora pritet që të ketë sërish rreshje në ditën e vijim, është një risk për përmbytje. Edhe në këtë mënyrë dhe vetë banorët po marrin masat. Ndjekim pak çfarë thon banorët dhe rikthehemi shkurtimisht. Po kjo nuk ka ndodhur një herë, kjo ka ndodhur disa herë përmbytje. Bllokim. Nga se vin bllokimi? Po nga pa pastërtit, nuk vin ta pastrojnë. Po, edhe pa në mbyti shpia komplet. As, në edhe njëri fare. Cili është problemi? Kanali. Pa pastrim, pa 10 vjetë, pa pastrua. Ero sot ata, qa bi sot ata? Me shkoja se, nuk ri, edhe sot të, jo edhe pa, edhe sot. A dhe kjo gajari. Nuk ri do tjerë. Ma në kumë të arin që të më që të sasë gjithë dhe më të shpia. Këtë po i mërni? Po, po, kërë. Po, që pa bërë? Dyshek, divan, i shikoni vetë që s'ka plasmas, se këto fajnë më të madhe e ka populli që është i padukuar që është dhe të rjanë më të madhe. Sa ku ka po pastruar të kanë? Ky me ardhin e lelit nuk e di, par vjeta nuk e di dikur ka qenë që është pastruar, ku ardhin e lelit. Voqën në Bulesa edhe u vendosë pa po pastruar. Po kjo është një varë që kjo zonë do pastruar, se vinë gjithë gjyrke qimentos, gjithë zona që është këtu, edhe duhet jetë gjithmonë në kontrakt për e pastrimin. Ky është shkakton shumë probleme. Së pari si e ndoti për ambjemi. Së dyti në kohë shirash dhe shtërngatash blokohet dhe del jashtë.
Që kur është pastru për herë të fundit e mbani më? Mund të ketë një 4 vjetë. Do të bërë më shpesh pastrimet? Më shpesh pastrimet ose të hapet plotësisht edhe të ketë rrjedhje të lirë të ujrave. Edhe bordurat anësore të ngrihen në një kuotë më të lartë. A është nisur me vones pastrimi sot po punojnë, ndërkohë që është parashikuar për reshje? Nuk masat duhet merren para se të ndodhin fatkeqësira ose gjëra këqija. Mirë, mandi i dëgjuan banorët, shkurtimisht, bashkia çfarë po bën për shembull? Banorët thonë që ka vite pa u pastruar. Ka që vështirë është marrësh një ekskavator, shkosh pastrosh një kanal të një lagje në Vlorë? Në fakt, nuk është vetëm ky kanal i cili është për të pastruar apo për të mirëmbajtur në mënyrë që të shmangin ato përmbytje. Ne e kemi ndjekur hapasapi që nga 4 tetori edhe situata e cila ishte pos përmbytjeve, niste mungesa e pastrimi dhe e seriozitetit që nga kanali ujrave të larta mbi spital, pra që nga ujmbledhësi në cilë është mbi spital. Kalon prapë bashkis, disa derden pikri në zonën e nartës, kurse disa në pra është një neglizhencë ndër vite që ka bërë që situata 4 tetorit të sillte atë, për pos rreshjeve me intensitet normalisht. Megjithatë, është e vërtet ajo që ka thot juve, është një punë në cilën ka një flotë, një armatë, një administratë atë për cilën merren pikërisht me pastrimin e kanaleve si shëndërmarrje shërbim publike dhe ushqyerjes kanalizimeve. Të dyja këto institucione në të cilën duhet, sikur se thot edhe në një intervistë të cilën kam realizuar, është një Asim Habiba. Është pikërisht një ish punëtor i ndërmarrjes së shërbimeve dhe ish bonifikimi në të cilën është shprehur se në kohën tonë ky kanal pastroi të paktën një herë në muaj ose një herë në dy muaj ishte e mirëmbajtur për të parapritur sezonin të shireshjeve, çka sipas tij normalisht edhe me shtimin e popullsisë apo me ndërtimin në cilën janë bërë, sjellin pikërisht te mbushjen, te ngopjen e këtyre apo mungesën e pastrimit dhe sjell situata sikurse ishte situata e fundit në qytetin e Vlorës. Faleminderit Xhilili për këto informacione që na përcolle nga qyteti i Vlorës dhe urojmë që në këtë apelim të ketë një ndryrje sa më shpejt nga institucioneve vendore. Mirë.